Skandali me publikimin e të dhënave personale, si pagat dhe targat e mjeteve, të më shumë se 600.000 shqiptarve shihet me sy skeptik nga ana e qytetarëve dursak. Të shumë janë ata që ndihen indiferent ndaj këtij fakti, duke kujtuar se pjesa më e madhe e popullsisë ka të ardhura minimale, por ka dhe nga ata që shprehen mosbesues, duke deklaruar se asgjë nuk duket reale dhe veprimi i publikimeve ishte thjesht për të mbuluar burimin real të tyre. Vjen keq për popullin shqiptar, po me hajdutat dhe me klyshte Enver Hoxhës e Ramizalis nuk ka Shqipëria që të bëhet. Vjen keq për popullin, se po edhe janë tu vjedh akoma. Nuk po lën gjë prona edhe drog. Atë që gjë tjetër. Ç'na intereson kot? Ç'a marrim dorë, besojmë. 50.000 lekë pension, kaq dinë e thonë. Për mua e shallaj nxjerrin kështu. Gjveshur fare. Duket normale ato paga? Ha normale. Po është kapitalizëm. Së që kërkon ti? Socializëm? Kapitalizmi atë punga. Ska dalim kapitalizmi. Sa e kanë të larta, sa e kanë vogla. Sa s'kanë me angër? Kompanit e këtë atë punë kanë. Pas të rimi paras. Po pakun me milionet se ka ta pakun një tjetin, shokjerin e vetë. Nuk pakun mua da. Mua 7-8 lekë për mena. Së dalin as për hilace, jo për gjera tjera, për bukër ushime. Tu është merë. Reale apo jo, për te i kësaj pikpyetje të madhe, ajo që bie në sy është se shoqëria ka kaluar një vit të vështirë dhe shpresat janë që viti 2022 të jetë thjesht më i mirë.